Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me vranësira kalimtare, të cilat do të përshkojnë thuajse të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të rezultojë minus 3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të jetë 12 gradë. Era do të ofrojë në drejtimin verilindjeve riperëndim deri në 6 metër për sekond, çka do të bëjë të krijojë dallgëzime të lehta deri në 3 ballë. Temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të vijojnë sipas grafikës së paraqitur. Shkodër 3 deri në 12 gradë, Kukës minus 2 deri në 5 gradë, Peshkopi 1 deri në 8 gradë, Tiranë 4 deri në 11 gradë, Durrës 7 deri në 11 gradë, Kavaj 8 deri në 11 gradë, Elbasan 3 deri në 11 gradë, Berat 3 deri në 11 gradë, Korçë minus 3 deri në 4 gradë, Vlorë 6 deri në 12 gradë, Gjirokastër 2 deri në 10 gradë, Sarandë 4 deri në 10 gradë Celsius.